Krahët përpara, Moza. Qëndro. Merr frymë, Moza. Merr frymë edhe rrëzohu prapë, Moza. Edhe një herë, dy herë mbaroi Moza. Kaq ishte dy herë. Po ku i ka është, ku është i gjitha ato? Po prit, pra, po prit se s'ke vdek akoma. Faleminderit shumë se. Prit koti, ko. Po s'ke vdek akoma. Nuk muj. Ta Dorëzohem, dorëzohem. Moza, studioje këtë njëherë. Do të Po, se ke pa. Po shtrejë pa këtu. Moza këte e Po pa. provohet, shtri është i bam bum bam bum. O shtriu. Bëhu kështu fizarmoni Hajde. pa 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 pa. Tani, t'i japim zemër Mozës me një gjë të bukur fare. Yes, let's go! Merru çik me atë ta shoh Me, herë. unë jam ai tani. Ti je? Unë jam ai. Unë jam ai. Po, çfarë do Do bësh? ti më shif mu. Okej. T'i japim një lloj energjie tjetër Yes, Mozës yes. që të Moza më fal. të kuptosh që Unë të nuk dua ishte shumë. kjo gjëja. Kjo është vetëm intro. Intro. Kjo është Hyrja. intro. Do të mund ta bësh dhe si ta ndjesh. Struktura është kjo. Pra, hyn duke ecur, vjen përpara duke u rrotulluar, zbret në tokë. Memorizoje si një poezi gjën. Zbrite në tokë, do fluturosh dhe do rrëzohesh. Ideja që je në tokë. Krahët përpara, merr frymë një herë, merr frymë dy herë dhe vjen gjuetari të ngren. Të ngren gjuetari. Ik Moza. Ik, fluturo andej. Prit tash se unë se kuptoj. Jo, Gjuetari ja. do mbrasi apo do ngrej mu? Gjuetari një herë do të ndihmoj të ngrihesh. Fluturo, fluturo. Mirë, ma thuj le- le të subjektin rrjedh. që ta di. unë, se unë Fluturo, nuk e di çfarë. fluturo. Bëj sikur hikën. Po iki këtej? Po. Me kurriz? Si të duash, hik. Që unë nuk e kam. Thiu Moza, thiu Moza. Okej. E? Jemi me këtë? Shi çfarë perle. Po, po, është perlë, është... Është perlë. Është miell, Me tamam fjalë, e vërtet, miell e vërtet. një miell me braktisur. Tani ky më vret apo më shpëton? Të dyja bashkë. Në fund fare do vdesësh në krahët e atij. Oh. Kujdes. Mos kujto se do vdes me vërtet, a dish. Jo, jo. Po jo, jo, që larg qoftë, që flet. Kush... Po jo, jo, në kuptim, ka shumë kuptime. Po do vdesësh si mjam, pra. Unë po të ndërtojmë një strukturë. Sa naiv që je, sa gjëra ka këtu brenda, Të ndërtojmë lëvrim, lëvrim, të ndërtojmë një strukturë. Unë kam hall të mbaroj të hikësh. Kse kam hall unë tani? Pastaj Ua ti ki tash. Jo, më jo, jo ti ikësh nga ferma, ti ikësh nga salla. Jo, jo, nga salla, nga salla, dhe nga ferma si Me një fjalë, burru. vrapo. Vrapo, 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 shumë thjesht. Largohu, largohu. Ti do vish që Unë të kap. Unë kam arrit ke kjo pika, për shumë, Okej. jam ngritur. Edhe sikur ktheu kështu dhe sikur po hikën. Jo, kurrizin nuk ta kthej kurr. Se është amore. Oh, po ti nuk e don atë, Mimoza, ti nuk e don atë. Kush tha që se Po nuk e do ti, se ai është, ai është Çfarë jam? krimineli yt. Po unë kriminela kam dalë gjithmonë. Po në të njëjtën kohë është edhe dashnori yt. Po atëherë si ti kthesh palla Po dashnori? ti po hikën se e ke frikë fillimisht, ti nuk e don. Moza nuk i hudhesh në krah gjuetarit Unë mund ta direkt. bëj o, Moza. ndryshe subjektin, është kriminal, por e dua. Po mja si do ta bëjmë? Ja, arrita ke kjo pika. Dhe ai afrohet. Si do ta Unë bësh thjesht e më kam mirë? frikë. Po. Unë thjesht e kam frikë. Po. Edhe unë po iki. Po, Ai më ka. Edhe ai po të ka pra punë këto. Jo, ush po jo, gamor. Unë iki me kurriz. Ë? Unë iki kështu. Mirë, ik ashtu. Ha. Se kjo është e Po, bukur. ideja është që e pe? Po. E pe. Po. Unë hiki, vrapoj. Jo, jo, po, po si do bie Okej? pastaj unë Po në të, krahët e po atij të poshtë? kap, të kap unë. Të kap unë këtu. Po, Të sjell unë këtu. Të përkul unë këtu, kupton? ti po, po, ai jo. Pa dhe ai po. Ha, Po prandaj po them hajde ta ndërtojmë. Knaqja. Unë po shkrihem. U lodhe? Ti po, jo, jo, jo. Ideja është ta mbarojmë. Ti po kënaqesh, unë po shkrihem. Vrapo, e ti e ndalon. Ti më shikon mua çfarë po Po, po, bëj. po, po. Jemi deri këtu. Pra, e merr mjellmën. E afron mjellmën. Shikoni sy në sy. Drejt, okej. E ke këtu, ë? Valla moj. O Liri, ta them si e konceptoj unë. Është e duart e tua. Po prit të ndërtojmë një blok një herë që Po ta them lidhesh unë me si e atë. konceptoj. Unë jam një zog, kështu siç më shtrive ti, që po rri me kokën poshtë, po shplodhem. Befas filloj që të fluturoj. Arri ke kjo pika, kam bërë rrotullimet e gëzuara, bam ai më godet me shigjet. Jo. Po. Shigjeta është pastaj. Dëgjo. Harku dhe shigjeta. Ja futi kot ai se ai është thjesht për të dhënë idenë që është e një gjuetari, mund edhe mos ta ketë fare. Po. Thjesht ai po është Nuk ka me të gjujtën, e. Ore edhe mos të mund mos ta ketë fare. Po. Është Adi që po kërkon një po ecën në pyll. Është një njeri. Kur befas shikon një mjell. Po e supozojmë edhe kështu. Mos mos u fikso që do të tërheqë shigjetën dhe do të do të vrasi, kupton? Po, ky çfarë roli ka, vetëm kaq? Në gjuetari jam, po nuk ka Është me një të gjujtën, gjuetar që është po në- kërkon. Leje harku, mos u fokuso ke harku dhe ke shigjeta që do të qëllojë ai patjetër, kupton? Kjo është e rëndësishme. Ajo që është akoma më e rëndësishme është që të montojmë një një blok, quhet, ca momente stabil, sepse jeni duke qenë dy veta dhe jo vetëm, të kishe qenë vetëm, unë të thoja, Moza, kjo është muzika, rrotullohu, ik atje, shko këtu, ulu aty dhe mbaroj. Po duke qenë dy veta, duhet keni një lloj sync-u, pra për mua e rëndësishme tani nuk është as koreografia Bëjni fare. ju të dyta, t'ju shoh. Po më po se s'kom punë tjetër, unë kërcej me Adin, hajde këtu. Bëjni t'ju shoh. Po hajde këtu, s'jam unë, s'jam unë mjell, ma je ti. Unë po bëj Adin. Pra Adi të ndalon. Adi të ndalon. Adi të Afron? të afron, shikoje me Adin, shikoje, shi, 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 si, po pse bën kështu mi Moza, pse bën? Jogging. Po po shiko më këtu. Ua. Po si u ngrit mjella. Më ngritet se... Nga nga këtu, nga këtu. Më bjen mu tamam. Adi të Shife. Shife çfarë perle. Edhe rri aty Moza, rri aty. Ule këmbën tokë mi Moza, pse kontraktohet? Po miell me na dashtë me ta bo. Shife, shife çfarë perle. Ua, kështu kena më najtë. Na bëni një fotografi me me Mozën kur të iki. Se Moza në zyrë gjumi. Shumë rahat këtu ke ty. Okej. Ua, se unë sa brava, i brava. mal. Ky sa i mal. Po sa një marr, po, po, o, ideja, hajde të Shkruaj për Zotin. Se të vrava dhe me këtë, se e kisha në xhep. Po çfarë bëjnë këto burra s'na bëjnë asnjë gjë. Po, si bën? U shkruaj dhe komplet u Do hap të kesh krahun. fatin, të kesh një balerin krahun tënd, Moza. Too, too late. E kape. Ose, si që thot Moza, e kape. Po, Se tani, okej. yes. E afrove ti, kur ai bën këtë, ti bën këtë. Pra, nga këtu, fluturo. Edhe jerë, edhe jerë, edhe jerë. E, Kujdes ti, ë, se s'kam nerva pastaj ta shpjegoj edhe herë tjetër. Shumë e thjeshtë. Nga këtu, hop, prit. Fluturo. Nga këtu, ua, shife, shife ku janë këmbët, ë? Ri, ri në këmbët tokë. Të dy janë tokë? Shife, edhe unë as se mbaj me krasë, e kam ke, e kam ke kofshët, ë? Okej. E ngren, Ua, ato puthje. fluturon. Sikur s'pa një puthje. Yes. Oh, oh mami. Hajde, Moza. Se tani, Jo tash në.